Një zjarr masiv përfshiu 10 hektar pyje në njësinë administrative Shllak në bashkinë Vaudes. Ndihmuar edhe nga era fort, flakët e zjarrit u përhapën me shpejtësi, duke djegur një sipërfaqe të konsiderueshme pyjesh në njësinë Shllak. Me njëherë pas hënës së zjarrit reparti zjarfikës si Vaudes u nis drejt Shllakut duke luftuar për mbi 3 orë me zjarrin dhe duke arritur që të neutralizojnë të gjitha vatrat në flak. Një ndihmës në shujin e zjarrit dhanë edhe banorët e zonës, të cilët u mobilizuan që në momentet e para dhe derisa mbërritën zjarfikësit, duke ndihmuar deri në orët e para të mëngjesit. Vënia nën kontroll e vatrave të zjarrit nuk ishte lehtë për shkak të terrenit të thyrë malor dhe flakëve që përhapeshin me shpejtësi. Ajo që dyshohet është se zjarri në pyjet e njësisë Shllak është i qëllimshëm. Ende është paqartë se kush mund të jenë autori të kësaj zjarrvënie të qëllimshme, e cila shkaktoi dëmet të mëdha në mjedis. Ndërkohë, pas normalizimit të situatës, kryetari i bashkisë Vaudes, Kristian Shkreli, i bëri thirrje policisë vendore dhe prokurorisë që ta hetojnë këtë ngjarje për të vënë përpara drejtësisë autorët që shkaktuan këtë zjarr. Kryebashkiaku Shkreli thotë se askush nuk mund të cënojë mjedisin apo prokurorin e kësaj bashkie. Me shqetësim po ndjekim prej disa orë situatën në njësinë administrative Shllak. Një zjarr masiv ka përfshirë 10 hektar pyje të kësaj njësie. Mirënjohës efektiveve zjarfikës dhe banorëve të zonës, të cilët prej 3 orësh po përballen me flakët e zjarrit duke izoluar vatrat e krijuara. Apeli i drejtohet policisë së shtetit dhe prokurorisë që të hetojnë dhe të vënë para drejtësisë zjarrvënësit. Askush nuk ka të drejtë të cënojë as të rrezikojë pronën publike, private apo shtëpitë e banorëve atje. Ky nuk është rasti i parë sepse edhe në të kaluarën ka patur zjarrvënie të qëllimshme në njësinë administrative të Shkrelit, por edhe në njësitë të tjera të Vaudesit apo edhe bashkive të qarkut Shkodër, duke u kthyer në shqetësim të përhershëm.